Mirë, është momenti që ti dedikojmë hapësirën e saj gazetarës tonë Marsila Qerreti, e cila sigurohet që gjithmonë na sjell tema shumë interesante dhe personazhe shumë interesante. Sot do të flasim, do të ndjekim një pianiste. Është profili i saj. Më pëlqen shumë. Më ka pëlqyer pianoja gjithmonë, po gjë rastin ta them tani, por nuk e mësova kurrë. Dhe është një peng shumë i madh. E njëjta gjë, askush nuk besoi që ne mund të kishim vesh muzikor. Livia se ndoshta prindrit tan do kishin dënuar na dërgonin në disa orë kurs, por gjithsesi ka vajza në Shqipëri që kanë dalë më së miri dhe që shpesh herë emri i tyre bëhet i dëgjuar edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Por kemi Joy, me cili ka një dashuri të madhe për piano. Unë jam një pianist amator, domethënë. Unë i bie me YouTube, jo me vesh. I shoh tutorialet në YouTube. Por që ja delni i farë mire. Deri diku. Shumë amatoresk. Mirë, që një ditë ndjekim dhe profilin e Joy nga Marsila Qerreti për mënyrën se si ja doli të mësoj pianon. Sot ndjekim profilin e Kristel Karagjozit dhe kthehemi vetëm pas pak. Mirëmëngjes dashur teleshikues, ditën e sotme do ju sjellim historinë e Kristel Karagjozi, që është një vajzë shumë e talentuar në piano, por më shumë le të njohim historinë e saj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ju që hapët dyert e shtëpisë tuaj për ne. Faleminderit shumë. Unë doja ta nisja intervistën se si lindi pasioni juaj për pianon. Unë që në mos të vogël në fakt kam qenë një fëmijë që e kam pëlqyer shumë muzikën, por mund të them që si pasion për pianon, për muzikën, për artin në përgjithësi, ma kanë ushqyer shumë prindrit e mi, sepse janë adhurues në fakt të muzikës edhe të artit në përgjithësi. Edhe që para se unë të lindja në fakt, kemi pasur pianon në shtëpi edhe mund të them që kur kam lindur, jam rritur me atë idenë e muzikës të paturit një pianon në shtëpi dhe deri diku e kam njohur pianon si instrument duke eksploruar me veten time. Por që mund të them që si pasion ma kanë ushqyer prindrit e mi që në moshë shumë të vogël. Kur ishte ai momenti që prindrit e tu kuptuan që ti kishe talent përveç se ishte ky pasioni që trashëgohesh nga prindrit e fëmia? Unë kam qenë një fëmijë shumë, nuk kam qenë një fëmijë shumë i aktiv, i lëvizshëm, kam qenë pak fëmijë i mbyllur në fakt në moshë të vogël. Edhe kisha më pëlqente shumë muzika, më pëlqeshin tingujt. Edhe gjeja veten shumë tek piano, që e kishim dhe në shtëpi në fakt. Edhe isha ndryshe edhe nga moshatarët e mi, kur fëmijët e tjerë ndoshta luanin me kukla ose shikonin filma, unë gjithmonë më pëlqente të vija të luaja në piano, të këndoja në atë mënyrën time. Edhe kështu prindrit e panë që unë e kisha më shumë dëshirë, edhe vendosën të më regjistronin të shkolla muzikës, ku pastaj vazhdova të rritën më shumë pasioni që unë kisha. E banon kush ka qenë pjesa e parë muzikore që ti ke mësuar? Pjesa e parë muzikore, në fakt kur hynë në klasë të parë janë ato pjesët e shkurtra, këto që janë. Por mbaj mend pjesa e parë që kam luajtur ka qenë një pjesë me emër Quka Piku. Edhe kisha shumë qef atë pjesë edhe gjithmonë kudo që isha ulesha dhe i bia asaj pjese. Nuk ka qenë pjesa më e vështirë ndoshta muzikore që ty të ka dashur të ka marrë goxha kohë për ta mësuar? Pjesa më e vështirë ka qenë Mendelssohn Variacione Serioze opus 54 që i kam luajtur vjet, në një koncert që kisha në Vjenë dhe nuk e di kam marrë shumë fjalë të mira dhe kam qenë shumë e lumtur sa herë që jam prezantuar me atë pjesë në çdo event që kam patur. Çfarë e bën një pianiste të mirë? Talenti, puna e vazhdueshme apo dhe pasioni? Mund të them gjithmonë është ajo shpreha në fakt 1% talent dhe 99% punë. Mendoj që një njeri që ka talent duhet për të arritur talentin dhe për të vazhduar pasionin që mund të ketë, patjetër i duhet shumë punë, sepse ka shumë pianistë të mirë, shumë muzikantë të mirë, të cilët punojnë fort dhe nëse don të arrish diku, duhet që pasionin që ke ta arrisësh me punë çdo ditë. Sa të duhet ty të ushtrosh çdo ditë? Ose në përgjithësi sa kohë i kushton ti ushtrimit dhe pianos? Pianos dhe në fakt pjesën më të madhe ditës time, që në moshë të vogël
Mund të them që 6 orë duhen patjetër, ndoshta ditëjave 5, në fundjavë akoma më shumë, por që të kur e ke me pasion ikin orët edhe nuk i kupton. Ti ka në gjithë dita duke bërë diçka që ti me të vërtet don ta bësh dhe e ke me pasion. Duke qenë se jetoni edhe në pallat, a ndodh ndonjëherë nga njerëzit që keni afër të vinë të thonë që Kristela ke kënaqur gjithë këto kohë që vetëm të dëgjojmë ty? Po, dhe ndonjëherë që unë ike, ike për shkak që kam ndonjë aktivitet jashtë, thënë ku ke qënë, pse nuk i ke rënë pianos. Gjithmonë edhe ato janë mësuar me atë rutinën time dhe ndonjëherë kur nuk studioj, thënë që ka ndodhë. Të vinë ndonjëherë me ndonjë kërkesë që të lutem nëse mund të bësh këtë provë? Për ndonjë pjesë, po. Unë jam edhe vetë tip që mundajmë gjithmonë kur mbaroj studimin të luaj ndonjë pjesë të bukur ose kështu që pse jo të kënaqë edhe njerëzit që dëgjojnë, pse jo. Ne folëm pak në fillim të intervistës për pjesët e tua të para që ke luajtur, pjesët më të vështira, por kush është pjesa jote ose kompozitori ndoshta, por dhe kompozimi më i bukur që ty të pëlqen ta luash gjithmonë? Mendoj se jam në një moshë që kam luajtur shumë pjesë, shumë kompozitore dhe kam pak të vështirë të veçoj njërin, por që unë gjithmonë qëndroj shumë te periudha klasike dhe më pëlqen shumë gjithë kompozitorët e periudhës klasike, do veçoja Beethovenin. Edhe pjesët e tij luaj shumë me shumë qejf, gjithmonë sa herë marr ndonjë pjesë të tij, gjithmonë jam shumë e gëzuar. Ke marr pjesë në shumë gara ndërkombëtare. Cila ishte gara e parë që ti morë pjesë dhe kush ta shtyu, kush ta dha këtë dëshirën që ti të garosh, të ngresh emrin tënd por edhe të Shqipërisë në gara ndërkombëtare? Gara kombëtare e parë që un kam marr pjesë ka qenë në Tiranë, te konkursi i EPTAS në Tiranë, dhe kam marrë çmim të parë për herë të parë. Edhe ka qenë një gëzim shumë i madh sepse kam ndjerë për herë të parë ato emocionet e garës, emocionet e publikut, ato emocionet që duhet presësh në ankth për çmimet. Ndërsa gara e fundit, gara e parë ndërkombëtare ka qenë në, mos gaboj, ka qenë në Barleta. Dhe kam marrë çmim të parë, për herë të parë, edhe ka qenë sigurisht një emocion shumë i madh. Edhe pastaj kam vazhduar, kohët e fundit kam marrë shumë, kam marrë pjesë në shumë gara ndërkombëtare, kam fituar çmime të para, çmime absolute, medalje ari dhe jam shumë e lumtur për gjitha këto arritje dhe që sigurisht që përfaqësoj vendin tim edhe jam shumë krenare. Në total, sa çmime numëron dhe kush është çmimi jot i preferuar që ti mes të tjerëve atë e ke më për zemër? Në total, mund të them se numëroj diku tek 50 çmime, duke futur ato çmimet e para edhe çmimet speciale që janë dhënë në konkurse të ndryshme. Çmimi preferuar do veçoja një çmim të parë absolut që kam marrë në Kosovë. Mora gjithashtu edhe një çmim te gara finale, mora një çmim pianist i ri me të cilin performova një koncert me orkestër me Filharmoninë e Kosovës, edhe mund të them që ka qenë një nga çmimet më që më kalon më shumë breza. Gjithashtu pastaj janë dhe çmimet që kam marrë jashtë shtetit, por ky është një çmim që nuk e di, më ka dhënë shumë emocione kur e kam marrë. Kristel, sa vlerësohen artistët ose dhe talentet e reja në Shqipëri? Sa i gjenë ti mbështetjen në Shqipëri? Në Shqipëri. Atëherë, unë mendoj se vlerësohen, talentet e ri vlerësohen, por jo aq sa duhet, sepse ka shumë talente në Shqipëri, ka shumë muzikantë mirë të cilët nuk i lejohet ose nuk mundet të shfaqin talentin e tyre, duhet të ketë më shumë aktivitete, duhet të ketë më shumë koncerte, ku të gjithë fëmijët, të gjithë talentet kenë mundësi që të tregojnë talentin e tyre dhe pasionin e madh dhe punën e madhe që bëjnë çdo ditë me instrumentin e tyre. Në total, sa çmime numëron Kristel? Dhe kush është çmimi që ti ndoshta e do më shumë ose e ndjen më e vlerësuar kur e ke marrë? Mund të them
që në total janë diku tek 50 çmime. Mund të përmend disa nga çmimet që unë jam dhier më e vlerësuar dhe më mirë. Mund të përmend së fundmi kam marr pjesë në Mosk, në një konkurs atje dhe kam marr çmim të parë dhe medalje ari. Mund të përmend në Kanada ku kam marr një çmim me medalje platinium dhe një çmim audience. Gjithashtu mund të përmend edhe një çmim të parë që kam marr në Zvicër së fundmi, ku bëra pjesë e një projekti karriere. Dhe tani më jepet mundësia që të jap koncertet në disa vende të botës dhe po përgatitem fort bashkë me mësuesen time, të cilën gjej rastin ta përshëndes sepse punon shumë me mua çdo ditë dhe punon me shumë pasion me mua. Cilat janë synimet e tua për vitet e ardhshme ose ku e shikon Kristel vetëm në 10 vitet e ardhshme? Unë kam dëshirë sigurisht që të studioj në jashtë. Dëshira ime është të studioj në Austri, në Vienë, ku atje shkoj çdo vit dhe bëj jap koncerte dhe bëj masterklase. Dhe dëshira ime më e madhe është të shkoj studioj atje dhe në të ardhmen pse jo të bëhem një koncertiste. Ne po bisedonim pak para intervistës për pjesën e familjes, se sa të kanë mbështetur. Kush është personi që të ka shoqëruar në çdo hap gjatë këtyre viteve dhe ndoshta kush nga prindrit ose edhe nga familjarët e tjerë që të ka kritikuar, ndoshta shikoj që këtu duhet më shumë, duhet të punojmë më shumë për këtë gjë. Unë të dy prindrit i kam pasur gjithmonë me vete në çdo hap time, në çdo aktivitet brenda dhe jashtë vendit, gjithmonë kanë qenë bashkë me mua. Por mund të them që mamin e kam pak më kritike, gjithmonë më kritikon pak më shumë. Edhe në për aktivitete, edhe në për evente, gjithmonë më bën kritika më shumë dhe më thotë duhet ta kishe bërë kështu, këtë pak më kështu. Por që jam e lumtur që i kam të dy shumë afër vetes në çdo aktivitet që bëj. Unë doja ta mbyllja intervistën me një ndoshta këshill për të gjithë të rinj që kanë talent në muzikë dhe sa duhet ta gjejnë veten ose rrugën e tyre drejt muzikës, si mund ta gjejnë ata veten? Të gjithë të rinjtë që sigurisht kanë pasion muzikën, kanë pasion një instrument edhe me të vërtet kanë talent, ose dhe ndoshta e kanë pasion, i sugjeroj gjithve që të punojnë shumë fort, sepse në qoftë se punon fort do të arrish diçka pa tjetër një jetë, në qdo fushë të jetës, por sigurisht dhe në piano, në instrumentet tjera, duhet shumë punë dhe pak talent për arritur suksesë. Cilat janë eventet për të cilat ti po përgatitesh? Atëherë un kam disa evente, në fakt kam disa recitale jashtë vendit. Kam një recital në Istanbul që po pres ta bëj së shpejti gjatë periudhës së prill-maj. Kam një recital në Rom që e kam gjatë verës së 2022-shit. Kam dy koncerte në Vienë që i bëj çdo vit dhe kam gjithashtu edhe një recital në Portugali, të cilën e kam gjatë fundit të vitit. Po përgatitem fort për të gjithë këto recitale bashkë me mësuesen time, Zyshlinda Zemblakun, e cila punon me mua çdo ditë me shumë pasion dhe është e palosshme. Dhe gjitha këto arritje që unë kam, në fillim ja dedikoj mësueses time dhe gjithashtu edhe prindërve të mi, që i kam gjithmonë me mua në çdo aptimin dhe më mbështesin gjithmonë. Duhet të kthesha pak tek të rinjtë. Ka shumë të rinj që kanë talent në muzikë, por që nuk gjejnë motivimin e dur për të vazhduar këtë rrugë. Duke marrë parasysh moshën tuaj që je e vogël, por që ke arritur gjithë këto suksese, çfarë këshille do u jepje? Unë kur kam qenë e vogël e kam vuajtur pak të pjesën që kam qenë e vogël, kisha shumë dëshirë të dilja, të luaja dhe kisha sigurisht atë që duhet studioja. Por që unë mendoj që kur e ke diçka me shumë qef, kur e ke diçka me shumë pasion, me shumë punë dhe pasion ti arrin shumë suksese dhe arrin të bësh atë që donë në të vërtet. Kështu që i sugjeroj gjithve që të punojnë shumë fort dhe do të arrin shumë suksese në jetën e tyre. Kristel, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për këtë mëngjes ka ishte bukur dhe jurojmë sa më shumë suksese. Faleminderit ju. Do doja shumë të ju përshëndesja me një pjesë të vogël, edhe faleminderit shumë për ftesën.